efektet e shëndetshme të konsumimit të tërshorës. Tërshora është një produkt që shpesh është përdorur si lënd vetëm në rase dopsimi, por që në të vërtet, ajo është një produkt e cila ka një ndikim të madh edhe në lidhje me shëndetin e organizmit tonë. Ajo ka efekte të shumta të shëndetshme për organizmin e njeriut. Ul kolesterolin. Tërshora është një burim i pasur fibrash, fibra të cilat mund të gjenden edhe në moll, në dardh, në kumbla të thata e të tjerë. Këto lloj fibrash pengojnë thithjen e LDL-s, i njohur si kolesteroli keq. Një filxhan tërshor përmban më shumë se 5 gram fibra, të cilat janë të mjaftueshme për të ulur nivelin e kolesterolit të keq. Ul rrezikun e presionit të lartë të gjakut. Fibrat që përmban tërshora ofrojnë përfitime të shumta kardiovaskulare, përfshirë këtu dhe reduktimin e rrezikut të presionit të lartë të gjakut. Është rekomanduar që gratë në menopauzë, të cilat e kanë tendencë rritjen e presionit të gjakut, të hanë tërshor çdo mëngjes. Është e pasur me antioksidant. Tërshora përmban një lloj të veçantë antioksidanti, që quhet avenanthramide. Ky antioksidant ndihmon në luftën e radikaleve të lira që ndikojnë në sëmundjet kardiovaskulare. Stabilizon sheqerin në gjak. Një dietë e lartë me fibra stabilizon nivelin e sheqerit në gjak. Ajo ndihmon gjithashtu në parandalimin e diabetit. Përveç fibrave, tërshora është një burim i mirë magnezi, i cili rregullon nivelet e insulinës dhe glukozës. Rrit sistemin imunitar. Tërshora përmban një lloj fibre të caktuar që quhet beta-glukan. Kjo fibër ndihmon kundër sëmundjeve të zemrës dhe rrit sistemin imunitar. Ajo ndihmon gjithashtu dhe në luftimin e infeksioneve bakteriale, ndalon rritjen e peshës, të hash ushqim dhe të mos shtosh peshë tingëllon si një lloj diete përsosur. Tërshora është aq e pasur me fibra sa do t'ju mbajë të ngopur për një kohë të gjatë. Fibrat rrisin viskozitetin e përmbajtjes së stomakut në mënyrë që ai të mos ndihet i zbrazur.